Në rubrikën opinione do të lidhemi tani për një bisedë me Skype me publicistin dhe analistin Fatos Lubonja. Zoti Lubonja, përshëndetje. Përshëndetje, zoti Lubonja. Përshëndetje dhe juve. Përshëndetje. Zoti Lubonja, do donim ta nisnim këtë bashkëbisedim së bashku me atë që ka qenë sot, le të themi, kryefjalë e ditës, sa i përket përkujtimit me anë edhe të një seance të posaçme në parlament 70 vjetorit të vrasjes deputetëve demokratë. Sot janë mbajtur fjalime si nga zoti Basha ashtu edhe nga zoti Rama. Zoti Basha ka deklaruar se edhe sot pas 70 vitesh i vjen turp që ky parlament drejtohet nga pjesa e saj klike, duke patur parasysh zotin Ruçi, ndërkohë që zoti Rama gjatë fjalimit përkujtimor ka rikujtuar për shqiptarët ligjin e dosjeve. Çfarë komenti keni për të bërë në lidhje me opozitën e sotme 70 vite më pas? Komenti i parë është ky që mendoj që ajo ngjarje duhet bënte pjesë tashmë në historinë e Shqipërisë. Është një ngjarje që duhet kishte një mendim të njëjtë, pak a shumë, dhe që nuk do të duhet të ishte pjesë e instrumentalizimit të historisë, siç kemi vazhduar ne. Domethënë ne kemi dy parti që duke mos pasur identitet tjetër dot, domethënë një identitet ideologjik të majt apo të djathtë evropian, një identitet që ka të bëjë me shtresat që përfaqësojnë e tjera, pra me aktualitetin, me gjendjen e Shqipërisë, kanë punuar për 25 vjet, thjesht instrumentalizojnë historinë duke u ndarë, domethënë edhe duke u identifikuar thjesht me të kaluarën, kush janë të mirët e kush janë të këqitë të kaluarës, ndërkohë që dëmet e mëdha që i kanë ardhur vendit, i kanë ardhur këto 25 vjet nga këto parti, kupton? Në këtë kuptim them se kjo është pjesë e këtij teatri politik që e kemi parë që të luhet. Është për të ardhur keq që unë mendoj që e kam thënë edhe herë tjetër që opozita nuk duhet të mshojë këtij lloj opozicioni ndaj qeverisë, por çështjeve reale të ditës, çështjeve që kanë të bëjnë, si thosh, pra me keqqenien e shqiptarëve në vend. Pastaj një gjë tjetër është për të thënë që ajo që nuk është vrasje, domethënë ajo është dënimi i tyre me vdekje, një pjesë e madhe e tyre dënimi me vdekje mbasi proceseve për gjyqi deputetëve i famshëm. Ai në një farë mënyrë është një moment ku shuhet çdo lloj pluralizmi në Shqipëri, si histori. Pra, dhe në një farë mënyrë ne historinë duhet ta shikojmë që të mos e përsërisim. Ky është problemi kryesor, jo thjesht që ta akuzojmë njëri tjetrin, por që të mos e përsërisim, duhet ta njohim, ta kuptojmë. Për fat keq që pavarësisht se jemi në një sistem demokratik që në një farë mënyrë e njeh pluralizmin, po të shikosh sjelljet e të dy këtyre partive, këto janë sjelljet e dy partive që vazhdojnë të sillen me mentalitetin e atyre që vranë deputetët, por tash si vrasin më fizikisht, po i vrasin duke mos dëgjuar asnjë lloj fjale, da kush merr pushtetin. Pra në Shqipëri vepron si një parti e vetme në pushtet. Dhe kjo është një përsëritje e së kaluarë që tregon se sa pak kemi vërtet reflektuar ne për atë të kaluar dhe se sa shumë e kemi instrumentalizuar dhe e kemi përdorur me të njëjtin metodë, me të njëjtën frym, siç ka qenë edhe kultura e skaluarës komuniste të Shqipërisë. Ligji i dosjeve i artikuluar edhe sot, siç e përmenda gjatë fjalimit në këtë seancë të posaçme nga kryeministri Rama, a hedh vërtet dritë mbi të kaluarën tonë? Ligji i dosjeve është një akt që ka të bëjë me hapjen e dosjeve të sigurimit të shtetit, por unë i kam mendimin që e mira e një veprimi edhe një akti politik, siç është ky në këtë rast, nuk matet thjesht me atë çka është veprimi, po me synimin që ka. Cili është synimi? Mendimi im është që synimi është thjesht pra propagandë më shumë, një propagandë sidomos për të huajtur që ne e bëm, ju se bëni, dhe duke ditur që kjo është një çështje e ndjeshme për ndërkombëtarët, dhe shpeshherë dhe një përdorim për selektivi dosjeve për të goditur kundërshtarët. Pra nuk është synimi që duhet të ishte, ajo që thash më parë,
që është të kuptojmë të kaluarën, të kuptojmë se si kemi vepruar, çfarë kulture na ka çuar në ato veprime dhe çfarë duhet ndryshojmë pikërisht duke e kuptuar. Unë nuk gjykoj se po ndodh kjo, sepse tek e fundit vështrimi ndaj të kaluarës nuk është vetëm një vështrim ndaj dosjeve, po themi, po është një vështrim ndaj shumë çkaje që ka ndodhur në të kaluarën tonë, edhe në përgjithësi një vështrim ndaj historisë, e cila duhet parë për të mësuar, ndërsa siç kemi parë, edhe kryeministri ynë është një nga ata që sillet komplet pak a shumë me të njëjtën kulturë të skaluarës, domethënë me një kulturë autoritariste që të kujton Enver Hoxhën, sigurisht në kushte të tjera, pa që gjithçka e vendos vetë, gjithçka me një autoritarizëm të theksuar, që nuk pyet vërtet popullin, por pyet njerëzit që e rrethojnë gjithmonë. Pra, e kaluar, po jo vetëm kaq, po mjaft shikosh edhe të kaluarën në kuptimin e historike, e shenjave të historisë, edhe trajtimi që janë bërë, edhe qoftë monumenteve të skaluar, se gjitha këto janë pjesë e një kulture se si duhet ta shikojmë historinë. Aty përgjithsisht është kultura e fillimit nga zero, gjithçka fillon me mua. Domethënë dhe ky kryeministër ka kulturën, gjithçka fillon me mua. Dhe që këtu lindin gjithë problemet e mëdha që ka vendi. Kështu që nuk duhet ta shikojmë çështjen e hapjes ose jo të dosjeve, thjesht si më vete, po duhet ta shikojmë në gjithë kontekstin se si jemi sjellë me të kaluarën dhe me çfarë kemi bërë ne në të kaluarën, sa kemi ndryshuar dhe sa po e përsërisim atë të kaluar. Unë mendoj që ne jemi në përsëritje të kaluarës, pra shkruajmë gjithmonë kapitullin e parë të një libri dhe nuk kalojmë dot në kapitullin e dytë, sepse gjithkush që vjen e fillon nga e para, i bën nga e para, dhe institucionet i bën nga e para. Po. Në lidhje me historinë, me të kaluarën e kësaj kohe, të kohës komunizmit, pra, ka 27 vjet që ajo e kaluar thuhet, e rithuhet, nuk pushojnë dosjerët në për të përditshmet shqiptare, të cilat rikthejnë momente. Kadri Azbiu, Mehmet Sheu, ja proces verbali kësaj mbledhje, ja çfarë ka thënë ai për këtë, dhe kjo lexohet pa pushim, 27 vjet. Çfarë për të kaluar flitet shumë, tashmë kemi muzeume përvjetore, gjithçka flitet gabim, ka i gjë të gabuar këtu, shikohet gabim apo çfarë? Po pra, ajo që... Se ka një etje të madhe për ta ripar, për ta rilexuar, për kuriozitet, me sa duket nga publiku. Pikërisht, problemi i të kaluarës dhe mënyrës se si shikohet e kaluara është shumë e rëndësishme për ta parë, sepse në qoftë se e shikojmë për ta akuzuar tjetrin, nuk është kjo mënyra për të parë të kaluarën. Në qoftë se shikojmë thjesht për kuriozitet, prap nuk është kjo mënyra për të parë të kaluarën. Ajo se si duhet ta shikojmë kaluarën është mënyra kritike, pra duke u nisur nga problemet që ne prodhojmë sot në vend, të këqijat që ne prodhojmë sot në vend, dhe shikimi tek e kaluara për të kuptuar se pse ndodh kjo, për ta korrigjuar këtë. Kjo është mënyra kritike e vështrimit të historisë, për të cilën flet edhe Nietzsche në një artikull të famshëm, që është shumë e rëndësishme. Nëse pra nuk arrim ta shikojmë historinë në mënyrë kritike, jo në kuptimin për ta akuzuar, por për të kuptuar se çfarë kemi bërë gabim, dhe jo që e ka bërë gabim ai tjetri dhe unë kam qenë i miri, por çfarë kemi përgjegjësi bashkë për të kaluarën, nuk dalim atje ku duhet, dhe mendoj që ne prandaj kemi ngecur dhe po e përsërisim të kaluarën. Zoti Lubonja, ndoshta për shumë arsye, ndoshta se nuk e din mirë të kaluarën, nuk e kanë lexuar siç duhet atë, krijojnë konfuzitet me tregime të shumëllojshme sa i përket kaluarës tonë, po ende shumë njerëz nuk e kuptojnë se përse opozita shqiptare vazhdimisht sulmon Gramoz Ruçin. Të paktën që kur u zgjodhe dhe në kryet kuvendit të Shqipërisë, sulmet ishin edhe më të forta. Sot zoti Basha e etiketoi atë si pjesë të asaj klike që kishte dënuar ata deputet 70 vite më parë, për cilët sot u zhvilluaj kjo seancë e posaçme edhe ata u përkujtuan. A dini ju të na sqaroni këtë pse atakohet Gramoz Ruçi? Po, unë besoj se dhash përgjigjen qoftë indirekt në këto që thash deri tani,
Mendoj pra se e kaluara është shumë e rëndësishme. Domethënë po të vëni re disa tema kanë qenë tema të vazhdueshme që kanë ndarë PD-n nga PS-ja, duke filluar që nga lufta nacionale çlimtare, ishte luftë civile apo s'ishte luftë civile, 28 nëntor apo 29 nëntor, kur është liruar Shqipëria, kush i ka bërë krimet në të kaluarën, krimet edhe viktimat. Domethënë këto kanë qenë tema të vazhdueshme që e kanë polarizuar shoqërinë shqiptare, mendoj unë, duke instrumentalizuar të kaluarën, jo duke e kuptuar të kaluarën, dhe mendoj që edhe sulmet ndaj Ruçit bëjnë pjesë në këtë, duke qenë se ai ka qenë ministër kohët e fundit, me sa kujtohet mua në vitet 90, ministër i brendshëm. Por besoj se nuk janë këto problemet që duhet trajtoj, sepse Ruçi aty ka qenë dhe kryetari i grupit parlamentar, nuk është se ka 20 vjet që është atje, dhe nuk mendoj se e keqja e kësaj qeverisje vjen nga që Ruçi ka qenë dikur ministër, por vjen kryesisht për një sistem korrupsioni që ka ngritur kjo klasë politike, ku bën pjesë edhe PD-ja, padyshim, dhe që ka arritur disa kulme tani, për mendimin tim, dhe këto duhet të jenë problemet kryesore. E kaluara pra është si një hikje nga problemet nganjëherë, do thoja unë, ose një tentativ për të mbajtur afër një lloj elektorati, i cili sigurisht është elektorati që është më i ndjeshëm ndaj asaj të kaluare, por elektorati nuk mbahet afër vetëm me këto. Elektorati mbahet afër edhe me problemet e ditës, me problemet se për ndryshe pse 56% e shqiptarëve duhet ikin, nuk besoj se nga e kaluara, besoj se nga e tashmja. Dhe ky është problemi kryesor, mendoj që duhet trajtojë opozita. Këtu duhet fokusohet. Në qartë. Po, besoj se ishit shtërues Luboja në këtë temë, do të preknim një tjetër temë që e kemi folur dhe herë të tjera, bashkëqeverisja me njerëzit e zakonshëm e kryeministit Rama. Këtë herë gjërat janë bërë konkrete, vetë Rama ka prezantuar një platformë digjitale, një platformë online, se si çdo njeri atje mund të bëhet pjesë e koalicionit bashkëqeverisës, pra me njerëzit e zakonshëm, regjistrohesh si pjesë e këtij koalicioni. Aty mund të drejtosh pyetje, mund të kërkosh informacione, mund të denoncosh, është një platformë pra interaktive që sipas kryeministit Rama e siguron pikërisht pra këtë bashkëqeverisje me njerëzit e zakonshëm. Si e pat këtë finalizim të kësaj ideje? Po, për këtë kemi folur shpesh herë. Besoj se është një problem shumë i rëndësishëm. Mendoj se gjë e parë është se ne duhet thënë është se ne jemi një demokraci përfaqësuese. Domethënë, populli i ka dhënë përfaqësi atyre deputetëve, asaj qeverie, atyre njerëzve aty. Pra nuk kemi atë demokracinë direkte që flitet, apo jo. Dhe ky është një sistem që mendon që parashikohet se nëpërmjet kësaj kemi një lloj meritokracie, pra njerëzit zgjedhin përfaqësuesit më të mirë, njerëzit më të aftë, dhe ata pastaj vendosin për fatet e tyre. Kjo që bën Rama në këtë rast është një anashkalim i këtij sistemi. Dhe anashkalimi i këtij sistemi nënkupton që gjithë këta deputet që pas ka zgjedhur edhe Partia Socialiste përveç tjerëve, që kërkan një lloj si gjithë tjerët, nuk ju është dhënë një përfaqësi atyre. Që këtu fillon problemi i madh, sepse nga do të nxjerrësh ti kompetencat, nuk është kollaj, gjërat janë të komplikuara, ka gjëra për të cilën duhen specialistë, ka gjëra për të cilën duhen njerëz të kualifikuar që kanë bërë shkolla, dhe prandaj dhe ky sistemi me përfaqësim është një sistem që në një farë mënyrë konsiderohet sot e kësaj dite si më i suksesshëm, pavarësisht se ka problemet e veta, sigurisht sepse deputetët nganjëherë edhe mundet të tradhtojnë interesat siç ndodhin këne, interesat e njerëzve dhe të punojnë për interesa të tjera. Por mendoj se ky është një hap, domethënë, që e para të kujton përsëri atë të kaluarën e atyre figurave, por me digital kësaj here, një përsëritje digjitale të kaluarës, kur udhëheqësi identifikohet me popullin dhe ai është i vetë mjaftueshëm për popullin, që është trajtuar gjëre gjatë edhe nga një filozof dhe mendimtar i shquar, Elias Kaneti. Ai ka një libër që quhet Masa dhe pushteti, ku merret pikërisht me këtë raportin e liderit me masat, dhe sipas Kanetit, këta që kanë këto prirjet që shfaq dhe Rama, figurat autoritare, diktatoriale që duan të qeverisin direkt me popullin,
Këta thellë kërkojnë një botë pa njerëz, po meqense nuk ku t'jen vetëm ata në këmbë, të gjithë të shtrirë, dhe meqense nuk e bëjnë dot pa njerëz, në kuptimin pa personalitete, pra pa figura, pa institucione e duan t'jenë ata vetëm, atëhere ndërtojnë të tilla raporte ku njerëzit konsiderohen si zero, të cilët i shtohen njëshit për të rritur vlerën njëshit. Pra njëshi me 0 bëhet 10, me 2 0 bëhet 100, edhe me zerot nga mrapa bëhet 1000, 1 milion, po është njëshi që ka rëndësi, gjithë tjerët janë zero. Kjo është në thelbin e vetë psikik, kjo që po bën Rama, dhe në kuptimin praktik është të jetë problematike, sepse demokracia pse është provuar dhe pluralizmi dhe ndrimi i partive, i pushteteve, sepse mund të bësh gabime, duhen shumë mendje, jo një mendje për të bërë punë të mira, e tjera këto që evitohen në këtë formë, duke sjellë pastaj ato pasoja që dihen, që shpresoj se duhet të ndalohen. Pra është një moment që nuk kuptoj se si nuk fyen edhe ata njerëzit që kanë Partinë Socialiste akoma, apo si duket ata janë vërtet e konsiderojnë veten zero që i vjen brapa njëshit, janë zgjedhur për të qenë zero që i vjen brapa njëshit. Pra ju jeni skeptik për efektshmërinë e kësaj lloj bashkëqeverisjeje, apo nuk dyshoni se ajo do të dështoj? Unë nuk jam skeptik fare, unë jam i sigurt, sepse nuk kam nevojë të jem skeptik, sepse Rama nuk është se erdhi tani në qeverisje, Rama ka 20 e ca vjet në qeverisje, gjithmonë pak a shumë ka qeverisur shumë, nuk ka asnjë të re, ku është një formë e re e një mendësie të vjetër që unë jam që vendos, dhe është një unë që vendos dhe jo institucion. Është personalizimi i institucioneve që e ka bërë Rama vazhdimisht dhe kur ka qenë bashki, keni parë ju për shembull, normalisht në një vend normal ti mund të jesh kryetar bashkie dhe ikën, po administrata e bashkisë qëndron aty, ka krye arkitekt, ka njerëz, ka urbanist, ndërsa këtu te ne ikën edhe i merr gjithë me vete, kupton? Kjo është e njëjta, pra sepse gjithçka është në funksion të unit të njëshit. Dhe e njëjta gjë është edhe kjo, por është një formë akoma më e domethënë akoma më e egzageruar, akoma më e rrezikshme, do thoja unë. Dhe pasojat e saj janë edhe më të rrezikshme në qoftë se nuk ndalen. E qartë. Dhe për të shtuar një diçka tjetër, problemi kryesor është ky, se nuk është se pyeten këta njerëz, por qeveriset në emër të interesave të një grushti oligarkësh, të cilët janë ata që janë vendimtarë në vendimmarrje. Pra, vendimmarrja nuk është se merret nga këta njerëzit që do klikokan atje, apo do thokan like ose jo dislike, apo ku diun që do bëkan komente. Vendimmarrjet ne i kemi parë se si janë marrë. Vendimmarrjet janë marrë për interesa oligarkës. Shikoni kullat që po ngrën fund. Pse mendoni ju që gjithë ky populli i Tiranës që mund të futet atje pas ka nevojë për kulla, demonstruan aty për parkun njerëzit. A ishin njerëz ata? Pse nuk i dëgjoi Rama ata, por vendosi në interes të oligarkëve? Që këtu fillon hipokrizia dhe rreziku i këtyre situatave. Pra, unë eliminoj edhe ato pengesat e fundit institucionale që mund të kem, eliminoj dhe opozitën, bile eliminoj edhe mediat të cilat prej kohësh i ka quajtur Kazan, dhe vendos unë, por gjoja në emër të popullit se kështu më japin ata atje në platformën digjitale që pas kanë ngritur vendimet. E qartë, zoti Lubonja, faleminderit për komentet tuaja. Faleminderit që ishte. Faleminderit. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë publicitare tani. Themi pas pak.